25 vjetorin e shërimit Kosovës dhe ndërhyrjes së NATO-s, kryeministri Edi Rama ishte në Prishtinë ku prit nga presidentja Vjosa Osmani. Në agendë nuk ishte planifikuar një takim me homologun Albin Kurti, por mesazhet për të nuk munguan. Kreu i qeverisë preferoi të mos përmend me emër, por teksa vlersoi rolin e ish-presidentit Ibrahim Rugova, një mesazh e nënkuptoi edhe për Kurtin. Rama tha se figura e Rugovës na kujton se sa të vegjël jemi dhe se nuk bëjmë dot pandimin e aleatëve të mdhenj. Mesazhin në vendin e tij Kurti zgjodhi që t'ia jap duke përmendur një shprehje të Kosovës: nuk kemi qar pa miq dhe aleat e mdhenj. Shoba e bëhet, të cilët edhe ndërmjetësojnë procesin dialogut me Serbinë. Dhe për të bërë një analizë